ju ndoqët 5 ngjarjen, që ndodhi? Shiko dhe një, në kohë që ne pam ngjarje, po thoi ishim krejtësisht barkash, dhe kush e kush të futesh sa më poshtë rrerës, për të shpërtuar sepse nuk dishin se nga vinin plumat. Qëfar patu? Pam që vetëm po qilojsh, te lokali. Asë një nga plazhistat me të shkuptohës. Kishte njërës në plazh, ndërkohë që... Të gjithë ishim në plazh dhe në atë moment, fëmi të vegjel, fëmi ushtrim komplet, bazës kush e kush të hapë e rrenë me mjekrë që të futë që ta në thellë. Nga Afrika dhe... Sa persona u konfliktuan me armë? Shiko, me thëndë drejtën ishim pjesë e stafit e lokalit, nuk pashë në një plazhist atë. Jo, jo, ata që farë patë ju? Sa armë patë? Sa të shtëna të gjuar? Nas një për këtë gjë nuk të... Sa të shtëna? Kishe shumë të shtëna? Qo, shtëna patë, shumë, po nuk... Si japë në dosëm se kushe kur të futësh më thella, këpëton, nuk po shikloj a... Po ju e si unë djetë në atë moment? Po lere ne, unë djemë djetë, si unë djemë... U trëmbët? Të të fiksuar? Bashkë, kishte fëmijë tuaj? Jo, aty kishte të tjerë tuaj, po. Shumë afër në fakt me aty. Po ju zonë, nga keni ardhur ju zonë? Bashkë, nga Fieri kemi ardhur. Nga Fieri. Jemi të gjithë familjarisht nuk ka shumë. As familjarë, as njofim njerëje. Jo, jo, çfarë si u ndjet? Si ndjet, që u ndjet. Ma keq, ma keq, dëgjoj atë. Të ndihesh, të ndihesh mirë. Dëgjoj këtu tani, merre mua tani. Po, dëgjoj tani këtu. Do të them dy fjalë. Po. Dy fjalë për popullin, duhet të them dy fjalë për popullin, është gjyna, dhe mu të them është turp që në këtë ditë kaj të bukur, por të gjithë kemi 5 lek për të ardhur, për të qetësuar këtu, dhe të vim nga Greqia, tjetër nga Tirana, apo nga vim, dhe në vend se ne të qetësohemi, të pim një kafe, e të njohim me njërë tjetërin, këtu nuk e di, edhe luft nuk kam parë, nuk e di. E vetë një gjithë që kërkoj, shteti apo policia duhet të vendosi një regull për fundimisht, nuk më interesohë zë është krau majtë, i djath apo njërën tjetër. Dhe në veçanti, personat udhëheqësit e partive mos të hanë me njërë tjetërin, po të na qetësojnë ne si popull, se çdo gjë të mirë dhe të keqe, ne bashkë me ata do të kalojmë dhe a thamë neve. Nuk kam që të them gjë tjetër.